Përkrani, edukoni vajzat, sepse ato janë ardhmëria e vendit tonë. Pavarësinë financiare sjell shkollimi i duhur edhe vetbesimi në veten tuaj. Çfarë do rrugë që e marrim nuk është e lehtë, kam qenë me sfida të shumta, mirë po më sa më shumë sfida që kam pas një rrugë, normalisht suksesi kam qenë edhe më i madh në fund saj. Çfarë do problemi që keni? E jani dhe bisedoni me një. Qendra për punë sociale është e hapur për të gjithë.